Ne besojmë dhe shpresojmë që konstruktiviteti dhe vullneti mirë për të kërkuar një zgjidhje të pranuar reciprokisht në një çështje kaq të vështirë sa ajo e hapësirave detare, mund shërbeje dhe si një shembull i qasjes konstruktive me cilat vendet tona mike mund të fillojnë diskutimet edhe për çështje tjera, sa do të vështira që kemi trashëguar nga historia dhe nga periudha tragjike e luftës dytë botërore, si që është nevoja për të abroguar ligjin e luftës, apo çështjet e drejtave të pronësisë dhe drejtave të njeriut të komunitetit çan.